Mes ditën e kësaj të martë në Nion, skuadrat shqiptare pjesëmarrëse në Ligën e Kampioneve do të mësojnë kundërshtarët e tyre. Partizani i kualifikuar nga kategoria superiore dhe Shkëndija e Tetovës, kampione e Maqedonisë së Veriut. UEFA ka përcaktuar tre vazo ku janë përfshirë ekipet pjesëmarrëse në këtë tur, duke ndarë gjithashtu ekipet favorite. Në vazon e parë janë 10 skuadra, nga të cilat gjysma janë me koeficient të lartë, e mes tyre dhe kushezinë të Shkëndijës. Skuadra tetovare pret një rival të lehtë dhe krejtësisht të kalueshëm, të paktën në këtë fazë. Më e vështirë duket situata për Partizanin që ndodhet në vazon e dytë, por poshtë vijës që ndan nga favoritët. Demat e kuq mund të luajnë me ekipe të forta si Celtic apo Karabakh, por kryeqyteta si të rival të përballueshëm konsiderojnë Moldavët e Sheriff Tiraspolit, kampioni i Luksemburgut Dudelange apo Slovan Bratislava. Ndeshjet e para ku mund të shohim ekipet shqiptare janë programuar në 9-10 korrik, ndërsa kthimi i përballjeve të Champions League-s në 16 dhe 17 korrik.